Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të programit për shqiptarët. Tani do të ndjekim historinë e një djali të vogël, 2 vjeçar, i cili është duke luftuar për jetën. Por fillimisht dua që të ndiqni klipin. Qëmë Abdyl Sena, jëmë Varavesi, e kom dy fëmi, e kom djalin e kom smut për veshkëve, s'kom kushtet me mrejnë me pagu, me shnurë djalin, ta do t'jashtë venet, s'kom pare me shkom më nëllët. Kush mund më më mirësh, unë s'moj për veti, s'kom mundësi. Shtët me punë, ku pa gjojnë për punoj. Ka në e ditë ka punë, ka në e ditë s'ka punë. Ndërtim, ku gjojnë, në i senë, që të i përpunoj, shko me bo. Së ku me majtë familje. Si doktor të shkatoj që në Tiran, kjo ka le erën e dytë. Dërë që këtu ku mojtë, të është ma smoj. Smoj ma, ma lërgë smoj. S'kom kushtë ma lërgë me shkumë. Këtu ma e keqë s'ka ma qishme. I shohë, zote i kërkonë më se prevoptë. Që këso ku mëjtë, të është smuj ma. Në përdo zotin, veshëve një janë muqu. Vesh mushnos. Gjallë rezikon jetën, bërë pëjtut në përdo zotit, bërë përdo zotit. Atë shërëvët. Gjendje të janë shumë më keqërës, s'ka shprejse, veç me që jeshtë venit. Veç jeshtë venit me që. A unë jeshtë venit, s'kom... Unë si me që jeshtë venit, s'kom kushtët. Së mëjë me fënë mësë. Së konë stane që bërë shpijin për shini vetë. Së mëjë, ku qënë. Jëmë gjendje shpijin me shitë, për shë më të shërëvët. Alja së mëjë me menu, shka ndovër shkjo keqë. Abdyli që sa pëndoqët është babaj i djallit 2 vjeçar i cili është duke luftuar për jetën. Ne kemi qenë në shtëpinë e tij në Rahovec dhe ju sikur se e kuptoni si një prind përveç se është shumë i rënduar emocionalisht, ata janë dhe në gjendje të rëndë financiare. Kështu që ai sonte vjen së bashku me bashkëshorten e tij Letën për t'i bërë apel shqiptarëve që t'i dalin në ndihmë për të shpëtuar jetën e djallit të tyre 2 vjeçar Arnisit. Ftoj në skenë Abdylin dhe Letën. Falinderit shumë që keni ardhur. E kuptoj në çfarë pozite ndodheni. Po. Dhe jam e bindur që sonte Elvis gjithë shqiptarët do të bëhen bashk për djalin e vogël. Ju keni hapur dhe një thirrje. Atë shpresojmë për të gjithë ato që e shikojnë emisionin Marina ku, domethënë, krijohet ideja sikur është një rasti, por nuk është kështu që
Raste të cilat prezentohen në këtë emision janë raste që filtrohen dhe prandaj në fund fare mbesin ato që janë më në vështirësi. E nuk po flasim vetëm për evladin, arnisin, po edhe shtjerpe dhe shpinë në çfarë situate ishte dhe ne e dim gjendjen e kësaj familje që përveç hallit me djalin ka edhe një hall ekonomik. Dhe kur mblidhen gjitha këto prandaj edhe ne i dham prioritet këtij rasti. Unë jam i sigurt, ne thirrjen e kemi filluar pak më përpara. Shtap GoFundMe-a, numrat e llogarisë kur të ketë mundësi regjia i paraqet në ekran, janë ato sebepet ku mundet çdo bamirës marin që dëshiron që të ndihmojë që arnisi të jetojë, ka mundësi që ta bëjë atë. Unë kam bërë pjesën time, ai sa kam pasur mundësi dhe besoj edhe gjithë ato shqiptarë që kanë mundësi do bëhen pjesë e ndihmës, por në të njëjtën kohë ato që s'kan mundësi do janë pjesë me lutje. Edhe unë jam i sigurt edhe me lotët e tyre të sinqerta do bëhen sebep që arnisi të shërohet mbasi të marrë kujdesin mjekësor. Presojmë me zemër. Unë doja që të gjithë publikun ta bëja një orë dhe historinë e arnisit. Rreth 32 vite më parë në Rahovec, në dy shtëpi fqinje, do të vinin në jetë dy foshnja, një djalë dhe një vajzë. Familje do t'i quanin Avdyl dhe Shyrete. Shkur do t'i thërrisnin Leta. Do të riteshin pranë e pranë, do t'akoheshin gjatë punëve bujqësore që ka fshati. E të dy do t'ishin komshi, por edhe në shkollë. Disa vite më vonë, Letës do t'i vdiste nëna. Dhe më pas babai i saj do të martoje me gruan që do t'ishte edhe njerëka e Letës. Ajo e rriti si vajzën e saj bashkë me vëllezërit e tjerë. Avdyli edhe ai do të kishte sprova. Do të humbiste motrën e madhe për shkak të një tumori, nënën dhe më pas babain. Ai do të mbetej i vetëm, fillikat. E pas arsimit të mesëm do të punonte në ndërtim, siç i thonë në Kosovë, mjeshtër i punimeve. Nuk ishte shumë mundësi financiare. Kishte shtëpinë që i kishte lënë babai dhe fitimet që nxirrte nga puna e krahut. Avdyli dashurohet në moshën 20 vjeçare me Letën. Ishte viti 2017. Dhe siç janë edhe sot zakonet në Rahovec, që të kërkosh dorën e një vajze duhet të paraqitesh në shtëpinë e saj disa herë. Madje fejesa zgjat 3 ditë. Tradita e doj që të bëhet dasëm e madhe. Avdyli e donte Letën me shpirt të pastër, por zakonet nuk ja bënin mbar, sepse ai nuk ishte mundësi as për dasëm dhe as për të ftuar. E nuk ishte as kohë as mundësi që çdo ditë të shkonte në derën e familjes së Letës. Në atë kohë, baba i tij ishte gjallë. Shkoi disa herë, kërkoi dorën e vajzës dhe më pas Avdyli vendosi që ta merrte në shtëpi, edhe pse familja e saj nuk ishte shumë dakord për të lidhur krushqi me një djalë që nuk ofronte shumë të mira materiale. Pas martesës dhe zhvendosjes së Letës në shtëpinë e Avdylit, lindi vajza. Gjyshja, njerëka nga nëna, i vuri emrin Irma. Irma sot është 5 vjeçë dhe shkon në parashkollor. Është një vajzë e bukur dhe shumë e dashur. Kur Irma do të ishte e vogël, do të kërkonte nga mami dhe babi një motor ose vëllat të vogël. Dhe dy vite më parë erdhi në jetë Arnisi, një fëmijë i bukur me sy të kaltër, si një princ në përralla. Fëmijët do të gëzonin shtëpinë, do të lumturonin shumë edhe prindërit. Leta do të kujdesej për fëmijët dhe shtëpinë, ndërsa Avdyli do të punonte dhe të nxirrte fitime për të ushqyer familjen. Kur Arnisi mbushi 2 vjeç, gjërat po shkonin mirë. Por disa muaj më pas, djali i nisit të shfaqte probleme shëndetësore të rënda. Në gjendje të fikti, një ditë djalin e marrin me shpejtësi dhe e çojnë në spital, nga Gjakova në Prishtinë e nga Prishtina në Tiranë. Djali i ran të fikët gjatë udhëtimit në makinë, gati i pavedishëm, bëri rrugën deri në spital. E prindërit e tij, qanin e të përlotur, uronin që të bëhej mirë sa më shpejt. Në Prishtinë i tha se Arnisi i vogël duhet të nisej më njëherë në Tiranë. Veshkat e tij ishin të sëmuara, nuk ja dilin dot të kryenin funksionet. Kishte nevojë më njëherë për të kryer dializë. Por jo vetëm kaq, edhe mushkëritë e Arnisit punonin me vështirësi pasi ishin të mbushura me ujë. I intubuar, me analizash dhe konsultash mjekësore, krejt papritur djali i vogël i Avdylit dhe Letës do të binte në koma. Prindërit mes lotësh, të raskapitur nga dhimbja, nuk mblidhnin dot veten. Ajo ka qenë dita më e vështirë e jetës së tyre. Kur mjeku në spitalin e Prishtinës i tha se Arnisi i vogël, që sapo kishte mbushur 2 vjeç e pak muaj, është duke luftuar mes jetës e vdekjes. Prindërit humbën të ruan. Avdyli thot se i dukej sikur shikonte një ëndër, nuk mund ta besonte. Ndërsa nëna e tij mes lotësh
lutej që djali të ngrihej. Ta shikonte edhe një herë me sytë e tij, ta përqafonte edhe një herë dhe t'i thoshte: "Mami, të dua shumë." Ditët kalonin një nga një. Prindërit gdhiheshin dhe ngryseshin në spital. Vendosin që në gjendje të rënduar ta sjellin në Tiranë. Paguan 800 euro mjetin e transportit privat sepse nëpërmjet spitalit shtetror nuk mund të realizojë një udhtim i tillë. Një djalë 2 vjeçar që lufton për jetën, që vjen me autoambulancën e specializuar nga Prishtina në spitalin e Tiranës. Rruga shkon mirë, Arnisi vjen dhe dërgohet në reanimacion, qëndron në koma. Kishin kaluar 6 ditë nga hera e fundit që djalin e kishin parë të fliste e me sy të hapur. Mjekët në Tiranë i thoshin letës të mos i humbiste shpresat, vetëm t'i fliste, t'i këndonte vazhdimisht, sepse zëri i nënës është çudibërës, është ilaçi më i mirë në botë. Ditën e 7, teksa nëna i fliste, djali erdhi në jetë. Arnisi ishte si të kishte rilindur për herë të dytë. Arnisi u rikthye mes të gjallëve, por veshka e tij është e sëmurë, po ashtu edhe zemra e vogël, që është lodhur si pasojë e intubimit, duke i shkaktuar takikardi, rrahje më të shpejta. Nga shtatori i këtij viti, djali kryen dializë, vuan nga takikardia ventrikulare. U rikthye në jetë, por gjendja e tij mbetet e rënduar. Rrezikon çdo ditë që kalon. Spitali këtu ka që ofron, ndaj duhet të ikë më një herë jashtë, jo për dializë, jo për mjekime, po për të kryer një transplant. Duhen kryer analizat, duhet parë përputhshmëria mes familjarëve dhe më pas duhet kryer ndërhyrja. Post operacionit është edhe një tjetër fazë që ka kosto. Familja aktualisht jeton me 230 euro, rroga Avdylit si mjeshtër në ndërtim. Transplanti kushton 1000 euro. Gjithmonë, secili prej nesh ka pak frikë brenda, ka pasiguri. Por sidomos kur je prind, është guximi, besimi, shpresa dhe kjo të jep forcë të vazhdosh përpara e të hapësh zemrën. Elvis, realisht nuk e imagjinoj dot se çfarë kanë përjetuar prindërit në ato 7 ditë që fëmia ka qenë në koma. Of, sa thua koma, koma është një gjendje e shpirtit midis kësaj bote dhe botës tjetër. Fjalët tona sa do të zjedhur atje, asnjëherë nuk mund të hynë thellë në shpirtin e një prindi që shikon e vladin e vetë, shpresën e jetës vetë në atë mënyrë. Gjendja e komës është një gjendje, për shembull, jo për fëmijët, se ato nuk mund të reagojnë dot, por ka njerëz në moshë, për shembull, që mund të reagojnë dhe të tregojnë. Ka raste që kur janë gjendje kome shohin për shembull kopshte me lule sikur i përkasin i botë tjetër apo një tunel të errët me dritë shumë në fund. Apo ka pas se ne kemi raste edhe që na shkruajnë për dhe nga leximet që e shohin dhe veten e tyre kur mjekët kujdesen për to, sikur shpirti qëndron pezull dhe e shohin veten e tyre duke u përkushtuar mjekët për ta rikthyer në jetë edhe për ta rikthyer nga gjendja e komës. Një gjë i them gjithë vëllezërve që na ndjekin në Shqipëri, në Kosovë, shqiptarët e Maqedonisë, kudo në trojet shqiptare, kudo në përbot që po na shikojnë, ne nuk bëjmë emision. Ne jemi duke bërë mision. Në emisione ka shumë dhe të gjithë e dinë vetë për vlerën e tyre të emisioneve, kurse ky emision është mision i cili shpëton jetë. Prandaj ne jemi bashkë. Jemi bashkë. Një me gjithë se në përvëndet të botës mund të jemi të ndryshme. Ne jemi sonte, jo vetëm për të bërë emision, Marina, ne jemi për të shpëtuar jetë, ne jemi për të shpëtuar jetën e Arnisit. Prandaj e keni GoFundMe-n, kushdo të bëhet pjesë, i keni numrat e llogarisë, qofse donatoni në për banga, na lajmëroni me anë mesazheve, dhe sot jemi të përkushtuar për të arritur shumë në $110,000 që duhet, dhe babin dhe mamin Arnisit paktën t'i japim shansin e gëzimit që ato të shpresojnë që nëse Arnisin ta kemë pranë vetes. Të shëruar. Abdyl, Leta, si ka qenë ajo një javë që djali juaj ka qenë koma, si keni përjetuar? Valla, shumë e vështirë me pa një fëmijë që është të afë shumë keqë. Shumë keqë më kanë, s'ku mujtë që ka me bërë. Më ka dhimët. Dhe mje këtë ty të këshiloni që duhet i flisje, qëfar i thoja? Une, ku më kanë thonë doktor, herën e parë, kanë thonë vesh një zonin e nonës dhe thirë ajde të qelësit. Une vesh një herë e konë thirë Arnisi, Arnisi ka qelësit.
ma gëzime më të madh e kom pas, që i ka qelë sytë. Që e tërë gjërë në këtu. Abdyl, si e ke përjetuar? Shumë keqë. Shumë keqë, se këmë pritë këta. Realisht në kuptoj shumë mirë gjendjen tënde, për vetë gjithave ti je i vetëm që mundohesh të mbash familjen dhe pa njeri. I vetëm, një. Si po ja del? Qështu të punu ka pak, edhe më ka shkoj që 2 muaj e dishka vetë në shpi, edhe shpi e pa tanë, s'ka kërkush. Babëm ka dekt, para 3 muaj e dishka 4, kjo gruje në për spitali. Unë e vetë së ku me bo me qka drogë, shka më mund, një një mund e se. Dhe që këtu ku më pas mundësi, ma s'ku mundësi. Po për Arnisin, qëfar thonë mjekët? Për të Arnisin veç ja shtetit, tu s'ka, a unë ja shtetit për mundë që ti s'ku me, jëmë shtetë prezidi, ma s'ku më ku më shku ma. S'ku mundësi. S'ku mundësi. Dhe rarish për rastin tuaj, unë e di që shumë njerëz në spital ju kanë këshilluar që duhet vini dhe të bëni thirrje tek Fondacioni Firdeus dhe tek Emisioni për Shqiptarët. Po. E di që janë lidhur shumë edhe me historinë tuaj shumë njerëz. Po. Situata është që Arnisi duhet të bëjë transplant veshke. Jashtë vesh për veshke, jashtë vendi duhet. Tu s'ka. Nëse jo, gjendja ti nuk është mirë. Dhe shka po bëhet ditë më ditë, veç më keq e më keq. Po cili duhet të jetë ai i cili duhet të jap veshkën? Unë jap. I keni bërë të gjithë ju. Unë. Pra ju e keni përputhshmërinë më të madhe me Arnisin. Me Arnisin, edhe unë, edhe gruaja, dyjet. Dyjet do të japim veshkën. Vesh djali më të shohë të vënia që shokon. Do të kem djalin si përpara që shokon, jo më kanë smut për veshkave. Çka duhet unë e jap fëmijës tëm. Edhe ashtu vepron çdo prind, jep jetën për fëmijën. Unë jap jetën. Spitali paraprakisht nga analizat edhe epikrizën e përpara do të shihet dhe më vonë, po anon pak që më kontabël mund të jetë e nanës. Tani o Zot, sikur që e ka thënë që fëmia me nanën s'ka të ndarë. Po. Edhe këtu në këtë rast anon pak, por analizat dhe epikriza e fundit që do të bëhet atje, ajo do të nxjerri definitive nevojën emergjente të transplantit dhe pastaj kush nga prindrit do të dhurojë atë, se qofse shkon pastaj është grada më e rëndë që të shkojë për transplant në veshkës, kjo është i situatë tjetër, por një gjë Marina ma thënë shumë njerëz që takojmë, që bisedojmë, po edhe që kanë kalu halle vetë. Bravo ju qoftë, thotë, që i bëni mbështetje njerëzve që janë situatat më të vështira. E unë do isha të ndaja i mendim, qoftë se zdo ishte emisioni për shqiptarët. Si do ja bonit? Kotë, thjesht, qa do gjej njëriu, qa për njëriu në këto qastë? S'keshet mujtë kur gjë me bo. S'keshet pas për kraje kërkuna. Dhe në faktu do doja të nërhyja Elvis, dhe do doja dhe konfirmimin tuaj që përveç gjithë vështirësive të mëdhaja që ju keni hasur edhe një oponencë të madhe nga ta afërmit tuaj që të mos e bëni të rastin publik. Është e vërtet? Kanë qenë kundra që ju të dinit publikisht për të bërë apel për ndim? Po, kom pas qef anëllimi, do. Po, s'kum mujt, i kom dip për Elvisin, i kom dip shqipta për shqiptave, ma që këtu kumet ma, s'kum kumë shku ma nëllë ma. Po, është e vërtet që disa prej familjarëve tuaj kanë thënë nuk duhet që ta bëni publike. Po, dhe pikërisht për këtë gjë unë do doja që të bënim edhe një thirrje. Po, është nuk ka asnjë turp që të vishë dhe të kërkosh ndihmë. Janë zotërinj, të cilët punojnë, por nuk i dalin të ardhurat, të paktën nëse ju nuk i ndihmoni, mos i pengoni që të ndihmojnë të tjerët. Kjo që jo, kam përshtypjen që është normale që njeriu në fazën e parë të krijoj një situatë ndime nga më të afërmit. Pra, se unë e di situatën dhe në Kosovë për shembull është jashtëzakonisht lagja, fisi janë shumë humanistë dhe afrohen.
Po varet nga situata. Për shembull, ka raste që arrijen, ka raste që janë më të vështira, varet nga shuma. Për shembull, sot po bisedoja me stafin ton Kosovës, i djalë në moshën 18 vjeç, është ngrit gjithë qyteti, në fund fare akoma kishim bletë vetëm 20.000 euro. Po. Pra, nuk është e lehtë situata dhe normal e mirë kuptoj edhe njerëzit e afër që kanë thonë prit ta provojmë një herë këtu, se ndoshta fisi, ndoshta lagja, ndoshta dikush, ndoshta një bamirës, ndoshta i miliarder, ha? Se ka njerëz që mund ta mbyllin edhe me një rast ato që kanë shumë të ardhur. Pra, është brenda mendoj Marin që në fillim edhe të mundohesh se mund ta mbyllësh brenda një rrethi, por kur nuk është e mundshme, atëherë dera për shqiptarët, dera e Top Channel-it, dera e Fondacionit Firdeus është e hapur për të gjithë shqiptarët që kanë nevojë. Gjithmonë. Arnisi është shumë i vogël. Por që besoj që sa dëshira i ka, kur lumturohet ai, kur mërzitet më shumë. Mërzitet më shumë kur nuk mund më lut me motrën e vet. I mungon shumë. Po, mungon shumë. Çdo ditë thret motrën e vet, Irma, Irma. Ai se i ka dhe të luem bashk. O, zemra vogël. Luishi nuk naqen kur kam për parë, ma shëndet. Luishi nuk naqen, luishi një me lujna, jam sheftas. A shumë. Shumë jëmë kam përpashëm, ama ta që është e smut, nuk përmon. Qëfar i thua? Qëfar e bën për ta lumë të ruar aty? Unë e kam që veçëm që shumë kam përpara. Jëmë më kanë ma, që shumë e smut më kanë ma. Po i Irma shumë e vogël, është 5 vjeqë? Po, 5 vjeqë i ka. Me kë qëndron tani Irma? Me familjen tëmë. Ata po të ndimojnë? Po. Irma, qëfar fëtot për vlajnë e vetë? I më ngonë shumë vlavri. Kur dhe të vish të luem bashk, zdo natë, zdo ditë po qëmë. Po mungesëm tuaj, si babi dhe mami e ndjenë shumë? Vala, për të vëllajnë, mija shumë pëmdhimen, qika shumë pëmdhimen, kur është lërna në zetë. Mungon shumë. Ajo është vetë shumë e vogël, ajo ka nevojë pa tjetër për ju. Më thëtë, mamë, kur dhe të kthejesh në Kosovët, i thëmë, kur të shurohet vëllavi dhe të vi. Ne kemi marrë Irmës një video mesazh. Këtoj ta ndjekësh. Ernest, më së mërzit dhe të bëjë shumë mirë. Ka marrë malë shumë për te. Dhe të dërë shumë, dërë shumë të shirasë dhe të vishë prapë. E lutëm zëtën që të bashë mirë, dhe të vishë në shpi dhe dhe të lujë bashë luja. Jeni për lotër, keni nevoj për një përqafim të ngrotë të Irmës. Eftë Irma në skenë. Irma! Miske vogël. Si e Irma, je mirë? Mirë. Dhe përqafosh pak mamin dhe babin fort. Irma. Irma, ti qenë ke një princeshe vogël. Edhe i qikë. Në bukurje, të ullu të mamë. Irma, sa i do mamin dhe babin? Shumë. I do në shumë? Dhe ato është këshu nga afer? Dhe ato është ju dua shumë, shumë, shumë? Dhe do, shumë, shumë. Irma, po vëllain, Arnisin sa i do në ti? Shumë. Ka marrë mali për të? Po. Të mungon shumë? Po. Qëfar lojra është luan ti me vlajnë? Baleta. Po tjetër? Gullet e gërshër. O, gullet e gërshër? Do e luen bashkë?
Elvis. Shtë princeshme, unë e takova pak shpar, edhe kishte shumë qef që të takova dhe me Fatma dhe me mua. Dhe ne kemi shumë gjanë, po që jemi duke luftuar, ajo se kupton atë sfidën e madhe që kemi marrë për sipër, po luftojmë që ajo të ketë mundësi nesër të lozi me vllajin sa më shumë. E kjo është shumë e rëndësishme. Në fakt, ndërko, në të angjënoj në regjia se sa Marin është gofën mija, po unë desha të daje vetëm dy mesajët, të lutëm. Pa tjetër. Një që më ka bërë për shtypje, shumë. Thotë, jam Sonila Maraj. Vajza ime, thotë, 16 vjeqe, bashkë me një shoqe, kanë mbledhur një shumë simbolike për 13.000 lekësh të reja. 130.000 lekë. Po si, Marin, thot duke shitur në shkollë biskota, çokolata dhe gjëra të saj natyre, të cilat i kanë gatuar vetë gocat. Wow. Duke i shitur që lekët t'i sjellin pastaj në fondacion. Kurse një mesazh që doja ta ndaja tjetër është, në fakt e bëra edhe screenshot se ja vlen që ta respektojmë atë cilin e ka sjell, thot përshëndetje i nderuar Elvis Naçi. Shpresoj të jeni mirë. Kemi bërë një donacion për djalin 2 vjeçar nga Raoveci në konton e Zvicrës për 3.000 franga. Shpresoj që do t'ja dalni, pra që do t'ja dilni, besoj, në këtë rrugtim të mirë. Ju faleminderit, familja Kadiri, dhe sipër shikoj edhe emrin dhe mbiemrin, po prapë që është Kadiri. Si duket një familje shqiptare që jeton... Një familje e mirë shqiptare. E mirë shumë shqiptare, sepse 3.000 franga, me thonë drejtë, nuk është shumë e vogël. Regjia na lajmëron që aktualisht janë 103.000. Dhe dhe sa të vi përfundimi, me do të qojnë pasaj edhe kohët e në të gjithë. Ne jemi thuaj se në fund të kësaj pjese. Që ose jemi në fund të kësaj pjese, ne du t'i japim i lajmë të mirë. Ne kemi mendoj një princeshë që du të bëjë veprim këtu. Por du t'a marrë shpridore të shkojmë Marina bashkë. Princesh, do m'a pësh mua dorë. Hajde. Jepi atë këtej, majtë dorë. Hajde. E ke dhe mamin dhe babin. Që që ndodhë të një? Irma. Ti e ke Irma me rë, apo jo? Qofë se do e shtypësh këte butonin, do ndodhi një diçka shumë e mirë. A i di qarë? Ky është butoni i mrekullisë së shqiptarëve për të shëruar vllai jot Arnisi. Shtype dhe i shalla shërohet sa më shpejt. Me të lajmë shumë të bukur, unë uroj me zemër që Arnisi të shërohet sa më shpejt dhe të bashkohet me këto motrën e vetë të dashur që me zi e pret. Unë kërkoj një shkëputje publicitare dhe rikthehemi me njëherë më pasë.